Meditim për hapjen e zemrës dhe lirimin e frikrave. Gjej një vend të qetë, ku nuk mund të të shqetësojë askush. Të qëndrosh atje për 10 ose 15 minuta. Uluni dhe ose shtrijuni rehat. Mbyllni sytë ngadalë dhe merr frymëmarrje thellë me hundë dhe nxirr frymën ngadalë nga goja. Bëje këtë 3 deri në 5 herë. Merr frymë thellë me hundë dhe liroje frymën ngadalë nga goja. Tani imagjino në zemrën tënde një dritë të ngrohtë rozë ose jeshile që hapet ngadalë, e butë dhe plot dashuri. Përsërit ngadalë brenda vetes ose me zë, si të ndihesh ti rehat. Fjalët. Unë Merita, ti thuaj emrin tënd. Lëshoj tani frikën dhe dhimbjen që kam mbajtur. Pranoj dhe dua veten time. Jam e denjë për dashuri të vërtetë dhe lidhje të vërtetë me një mashkull. Liroj urrejtjen, frikën se mos më tradhtojë një mashkull. Merr frymë thellë dhe liro. Ndiq dhe shiko si drita në zemrën tënde mbush gjithë trupin tënd, duke shpërndarë tensionin dhe trishtimin nga zemra jote. Nëse dëshiron, imagjino se dërgon dashuri dhe falje për të gjithë burrat që të kanë lënduar dhe sidomos për babain tënd, që ishte mashkulli i parë që njohe ti. Merr edhe tre frymëmarrje të thella dhe hap sytë ngadalë, duke marrë me vete ndjesinë e dashurisë dhe të pranimit. Merr frymë thellë dhe liro. Dhe thuaj prapë. Apoleftherono, liroj frikën e dashurisë që kisha karshi burrave. Unë Merita jam gati të hap zemrën, të dashuroj dhe të lejoj veten të më duan, të më shikojnë me dashuri, me butësi, të kujdesen meshkujt për mua. Largoj çdo frikë që e pata. Merr frymë thellë dhe liro avash avash në kohën tënde, ajde këtu e tani. Te shtrati ku je, te karrikja, te dhoma jote. Bëj këtë ushtrim meditim për 21 ditë dhe për më tepër do takohemi në datën 11 qershor për të liruar travmat e thella që ke ti si femër karshi gjinisë mashkullore, sepse ke urryer meshkujt për sjelljen e tyre dhe në të njëjtën kohë i ke dashur shumë. Gjithashtu, Ke urryer nënat tona i kemi urryer, sepse rrinin në rolin e viktimës dhe u mësuam dhe ne të ishim viktima, por në të njëjtën kohë dhe i duanim dhe nuk dinim si të silleshim që të ndihmonim. Ejani së bashku që të hapim zemrën dhe të shërojmë plagët tona dhe të çlirohemi nga zinxhirët e të kaluarës. Ne erdhëm të jetojmë, jo të mbijetojmë. Të dua shumë dhe të pres, mbyll vendin tënd për në datën 11 në orën 20 me orën e Shqipërisë, ndërmjet platformës Zoom. Kontributi për këtë terapi në thellësi është vetëm 33 euro. Dhe në qoftë se ka ndonjë person që nuk ka mundësi financiare, por ajo të jetë e vërteta juaj, Mund të më shkruani në privat që të dërgoj link. Ju dua shumë dhe ju falenderoj.